Πουνα μόρα ζαλέτ. Αλλά. Αλλά. Păi pasca nu cred, măre, păi, păi pasca și tu, măre, eu nu ne, eu cu, eu ahma, păi coca cocoli, păi coca cocoli, păi coca coștoz, păi păi lup ca și nu ne, ne, nu ne, pa, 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 pa. Tu că pasca bun, tu că pasca bun, a, va, va. Nu, cum, ce, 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 ce. Păi, cum vine pasca nu mă rezolvă? Aaaa! E mărzat, e mărzat! Păi, cum e acolo, ta neune, mărătul? Păi, cuș, mără, cuș, mără, cuș! Aaaa! Cuuu! Cu le vorbim, păi, ce le vorbim? Păi, tu că pasca în bombră, pa mai va daca! Te iupa, te iupa! Ce ce bătăm? Me bo me zatir ce ato? Ce ma ca prish ca la mucin? Livadin ma ca botuk? Pa ta shkërë gjatë një unë këtë. Ajo është koli. Ajo hajva. Aj nuk o soj me njeri. Ajo soj me qen. Hej, mërë zët, me bo, më ma që i të dikush. Me mja po ftyren. Jatë, jatë një me. E gjbi me njerë. E gjbi me njerë. Djem, që po bëni këtu? Përrinja. Allah, ja përrinja. A, kalamaj, që a kini nuk? Jo, më të përrinja. A e dini kush, kush e ka nukën? Kalamuçin, edhe ty që ma ka bot tuk, Livovin, ha? Po ti e shove, ta është qyshme t'kaldzuna. E shova? Ju e shova, me bo me zon. Ko me gjizhduk, ko me mjët bre kre, ke, sakat, ko me bo me zvetit. Si aj, ajo ahmak, aj lup, lup, e, për din mështë tasi. Kanal, e, ti djelo, ha, i vedoti tia? Po, se ku ben gjeti vedoti. Për vedoti, për ju, bashkë kena konë në shkullë, se në ushtë i në kanë gjë bashkë. Qëre, hajte ti pëm duke ma djali mirë, kalëzëm. Kur e ka nukën? Vlo jëtë! Leci! Kush? Leci, vlo jëtë! O, lecë! O, në, në... Leci, po dhe po! Qërë e ti? Që t'jem një një tri, nuk i dini do sene se. Më t'i kanë thonë plestë. I ytit arrasë. Theshin, vlo si shkau! Hajtë! Ditën e mirë! U e ditën e mirë! Që shove doti? Mirë, mirë. I hifë në birë.